Lisi dhe Kalamishtja. Një herë një kohë, pranë një lumi jetonte një pemë, hirënd Lisi. Anash Lisit kishte mbir një kalamishte e dendur. Një ditë pema e Lisit lëkundej nga era, e sigurt dhe plot vetbesim se nuk kishte kush që e shkulte nga vendi. Ajo duke i sikur i thoshte kalamishtes: "O mjeran dhe vocrak, a e shihni madhështin dhe fuqin time të pathyeshme?" Kalamishtja nuk i kthente të përgjigje sepse ishte diçka që nuk i avlente. Një natë, ndodhi një stuhi e madhe që nuk ishte parë kur më parë. Pasi lindi dielli, pema e Lisit ishte ndarë për gjysmë dhe shumica e degëve lëngonin mbi tokë të coptuara. Nga ana tjetër, kalamishtja vazhdonte në të njëjtën gjendje, e pacenuar, sikur ia bënte me sy dritës së diellit dhe sikur bisedonin mbi pasojat e një nate më parë.